Kjo është diferenca mes meje dhe ati, fituesi reality show të vjeqëm, ka dy fjalë për Luis Helin. Fituesi Lir Shaqiri, i ftuar në një mision, ka komentuar lojën e Luis Helit. Si pas balerini të njohur, pika e fortë e Luisit është durimi. Balerini ka treguar edhe ndryshimin mes tyre. Unë flisja shumë kur më flisnin shumë, kursa i flet shumë edhe pa i folur shumë. Ndoshta kjo është diferenca mes me dhe ati, ama mendoj se ai ka një super durim dhe kjo do t'a çojë përpara dhe do t'a bëj të jetë on top. Ne na erdhi çdo gjë shumë natyrale, nuk u kacafytëm, nuk u masakruam që në ditët e para sepse asnjëri prej nesh nuk njihte tjetrin dhe asnjëri prej nesh nuk pati një para përgatitje. Këtë vit kanë ardhur më të përgatitur, ka thënë Ilir Shaqiri.